O ti njeri, po pse si rom bre për Prishtinë? A mirë bre gru, po zotin, mirë rreth e rrotull. A shkojmë te shpia jonë një herë. Po na bo mirë u konë miro për Prishtinë se, po Prishtinën që e kanë bo shkijet. Të këqyrëm njerë që e kanë bo shkijet shpijes tonë, tani Prishtinën e shohë ma vonë. Mirë ki. Po dreqi shpirtin ta hunë tjora, be. Po çka ki bre gru gjithë e pak nosne? Thjeshta me shku në Prishtinë. A, ta që atë katën me shku, a? Po e ku kena me thy qafën? Me shku. Qatë katën, qatë i katuni jena? Prishtini shkon ma mirë vallahi me pas shkue. Ah, kurum djali jem, po fort pi tutesh kësaj gruje, bre. Po jo, bab, nuk pi tutna, po kam respekt për ta. Nuk tutesh, a? Tutesh, tutesh. Po se baba. Le bre non, le babën rahat se ky s'i tutet kërkujna. Dhe shty pak. U, djali, se kejta vetëm i ke U, ku kurum djalë, na pas kanë kallën shpijën. Po e kanë kallë, e kanë kallë, babi, çka kena me bo, shyqyr që kena pshtu vetë. E shka dojmë me bo tash, more djali jem? E kanë kallë një këtu, dy të shkive kam i nxonë në Prishtinë, po ja kanë kallë vetit se kurum, kurum lis, mi alshu, shkije, di, ja. Shkojmë Prishtinë, po pse? Qysh more në Prishtinë, po a lihet dër ky veni me shku në Prishtinë, po shka e ka thu me shku në atë tim atje me nejtën. Oh, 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 oh. I thash djali jem deri në për Prishtinë, tash po shkojmë krejt. Kena mu knaq. Shka hajmë, shka pim atje, shka bojmë? A me nën ishti për këta? Që shka hajmë, po shka hajnë ata në Prishtinë, hajmë edhe na, po, bile edhe ma mirë si në katun. Pas kanë kallë shpijën e babës e të babgjyshit e hajmë më zonë më keq. Po hajtë bre babë se s'o konë tonë aja shpi mos ku katë por zotë. Që që, nuk bojnë lë me shyqyr që kena pshtu të tanë, po e koj një shpi 200 vjete. Hajde lë me lëmë që kena me shku Prishtinë, kena mu knaq. Ja kthe fjalën babës. Mu thënë çka dush, babës s'bën. Jo vallai kurum le nusën se mirë e ka kësi hovi, se bash qashtu qysh pa kjo. Ah vratin shkive jav kajsha. Lene me pas zotin as pjo vje gjyna, që që i kam bo shpis. Po Shko djali jem. Ku po shkon bre vjet? O dren, ku po shkon? Hajde ka të gjyshi. Ah, po more, çka o ka një nipi jem aty? Po ma gjon nejse. E proshkën tem s'kam guxue me ka. Pa për prosh, kina tjetë për tim bre. Për prosh. Lera mos ma bëj djalin. E më zë ma keq ka ka hikëm ta. Shure. Ani thëjnë sheher me shku, me qitar shehera. E më zë ma keq. Erë more Kosovar, ishalla na i boni hallall.